deixes fica aí, mas com. E eu não quero uma escrava vir. Eu me libera, me. E eu não quero. Shpëtimin kemi, ndaj dhe qëndrojmë dhe këndojmë. Të lutemi të gjithë së bashku. Perëndi padhëtekshëm, perëndi përjetshëm, perëndi fuqishëm, perëndi së vërtetës, perëndia që qëndron, perëndia që nuk na braktis, perëndia që meriton të adhurohesh. O Perëndinë, të duam ty. Mirë mëngjesi, Jezus. O, Jezus, faleminderit. Faleminderit për shpëtimin e shpirtrave tanë. Faleminderit për shpëtimin e shpirtrave të familjarve. Faleminderit për çdo njërin që ka ardhur sot te kisha jote. Bëj mrekulli në mënyrën tënde speciale. Ti je Zoti i mrekullive. Ti je Zoti i dashurisë. Zemra jonë është bosh. Eja dhe vizitoje zemrën ton, eja dhe mbushe flotë për plotë, eja Perëndi dhe në zgjo. Unë besoj në ty, Jezus, të gjithë besoj në ty, Perëndi. Bekoje Melvinën, Timen, Marien, Artën, Juana, Mikela, Shpresa,
Fatiko, Kefsere, Emiliana, Drita, Violca, Dallondyshe, Irena, Sherifen, Agronin, Altinan, kanë ardhur të dëgjojnë prej teje, Perëndim. Dhe i të lutem foli ti, ngushëlloja zemrën ti, Zot. Ti Perëndi që jep jetë, ti Perëndi që jep gëzim, ti Perëndi që jep rifreski, ti Perëndi, rifreskoj shpirtat e tyre. Kudo që jam duke ecur në shkretë të tjerë, Zot. Bëj, Zot, që sot fjala jote të jetë një rifreskim, sot fjala jote të jetë një ndryshim. I bekuar qofsh ti Perëndi në jetë të jetëve. Edhe Perëndi, të lutem, na ndihmo që të mos e trishtojmë frymën, frymën e shenjtë që ti e ke vendosur tek ne, shpirtin tënd të shenjtë që ti e ke vendosur tek ne. Na jep gëzim, edhe nëse jemi në një situatë që nuk duam të gëzojmë, le të kujtojmë, që ti Zot je gëzimi jonë, ti Zot je forca jonë, ti Zot mban në dorë të tashmen, të ardhmen, të kaluarën. Pri çdo zinxhir, edhe çdo lloj mendim me të kaluarën. E kaluara nuk na përcakton, nuk na përcakton të ardhmen, sepse të ardhmen e kemi lënë në duart e tua dhe ti thua që ti ke një të ardhme dhe një shpresë. Ndaj Zot ne deklarojmë që ne kemi një të ardhme dhe një shpresë, për shkak se ne jemi të shpëtuar, ne qëndrojmë, edhe themi, deti do të hapet se unë jam bija e Perëndis. Deti do të hapet se jam bija e Perëndis. Ndaj në emër për mbi çdo emër, çdo lloj stuhie Perëndi, merre ti edhe transformoje për lavdin e emrit tënd. Në emrin e Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë. Amen. Mirë më nxesi, mirë më nxesi. O Ingrid Peza, po ku je, moj vajz, ku je? Fjolca, mirë më nxesi, Agroni, Bekime, Miranda, ku je o Drit? Mirë më nxesi, Emilian, Dallondyshe, Edi. Ani do filloj të dalë mas dite, se ju vetë më nxesit ju njo shumë mirë. Kam disa gjumash, kështu që do bëj një kërkesë, do t'i them, kam dëshirë të dalë mas dite se këta të mëngjesit i njoh shumë mirë. Violca je bija e Perëndis. Dallondyshe je bekim. Shpresa, bekime, dashur edhe për ty. Ose më pëlqeu ky koment, familja e Zotit bekime. Familja e Zotit bekime. Një familje së bashku, një familje qelore, një familje që do. E dini të dashur, ka disa ditë që jemi duke folur kaj shumë me një pjesë të administratorve, edhe sa vi nga puna, nuk marrën telefon as mamin, as burin, as në një njëri tjetër, vetëm marrë ata dhe them, okej, po Zot, ja ku jemi, tani na drejto, edhe Zoti ka bërë gjërat të mrekullueshme, dhe Zoti do bëjë gjërat të mrekullueshme. Dije që si mora, më munguan. Shë që vërtet është një familje. Po Dallondyshe je bija e Perëndis, Arta je bija e Perëndis, Sherife je bija e Perëndis, Irena, këtë ditë të mrekullueshme. Amen. Kjo ditë është një ditë e mrekullueshme. Valbona, bekime dhe për ty e dashur, bekime dhe vlla Groni. Maria, haleluja. Motër Genta, bekime, bekime dhe për ty. Tina, Melvin, Erisa. E Melvin Erisën se kisha parë ndonjëherë në këtë mëngjes. Mirë mëngjesi, mirë se ke ardhur në këtë mëngjes, Zoti do të bekoj dhe të mbushi plot e për plot me prezencën e ti. Qëndro, sepse Perëndia do të flasi në mënyrë speciale. Aleluja. Juana Toni, mirë mëngjes, good morning, buongiorno, buenos dias.
Aleluja. Si jeni? A jeni mirë? Unë nuk duat të dëgjoj vetëm një këshu, po mirë. Duat të dëgjoj jemi shumë mirë. Jemi të bekuar. Perëndia na ka bekuar. Duat të dëgjoj jemi shumë mirë. Perëndia na ka bekuar. Jemi bitë e Perëndis. Amen. Të dashur, sot Perëndia do të na udhëheqë për të mësuar kaq e kaq shumë gjëra, edhe është një ditë kaq e veçantë. I kuprilli kaq shpejt, edhe unë jam shumë e lumtur që sot është edhe ngrohtë. Atëherë, do lexojmë nga një e mbretërve 17, 17 deri në 24. Ambulon. Një e mbretërve 17:24. Ringjallja e birit të vesë të Sareptas. Edhe më pas do t'ja përmbledh. Mas këtyre ngjërave, biri i gruas, që ishte zonja e shtëpisë, u sëmur sëmundjen e tij, që qeaqërën sa nuk i mbeti frymjeta. Frymën që Perëndia na ka dhënë, frymën e jetës, por na ka dhënë dhe shpirtin e shenjtë. Atëherë ajo i tha Elias, çfarë lidhje ka me ty, o njeri i Perëndis? Ndoshta ka ardhur tek unë për të më kujtuar mëkatin që kam bërë, për të vrarë djalin tim. Në një herë në fakt të krishterët, thonë, okej, unë kam bërë mëkat edhe tani Zoti do të më ndëshkojë. Edhe kjo grua të njëjtën gjë i ka thënë, ndofta ka ardhur tek unë për të më kujtuar mëkatin dhe për të vrarë djalin tim. Por Perëndia të dashur është një gjykatës, por edhe është një Perëndi i mëshirshëm, një Perëndi i hershëm. Ja ju kam treguar, po do t'ja tregoj edhe një herë, që ishte një gjykatës. Edhe i gjykatësi kishte veshur këtë pelerinën, edhe ishte një djalë që e kishte kaluar atë limitin e shpejtësisë së makinës. Edhe shkon në gjykatë, edhe gjykatësi i thotë, okej, ke për të paguar 500 euro gjobë. Më pas, e heq atë pelerinën e gjykatësit, edhe shkon edhe i jep 500 euro. Sepse gjykatësi ishte në të njëjtën kohë, edhe babai, por edhe gjykatësi ishte në një pozicion. Ai u përgjigj, më jep djalin tënd. Kështu ja mori nga gjiri i saj, e çoi në dhomën lart dhe e shtriu në shtratin e tij. Pastaj kërkoi ndihmë Zotit dhe tha: "O Zot, Perëndia im, mos ke gatitur me fatkeqësi këtë grua të ve, që më strehoi duke bërë të vdesi biri?" U shtri pastaj 3 herë mbi fëmijën dhe kërkoi ndihmën e Zotit, duke thënë: "O Zot, Perëndia im, të lutem bëj që ti kthej shpirti kësaj fëmije." Atëherë, muhabeti është kështu të dashur. O, Perëndi, faleminderit. Ishte Elia. Edhe Elia ishte duke u sqaruar motër jam e pakëzuar, kam që këtë 13 vjeç, tani 35 dhe Jezusin e kam gjithmonë në zemrën time. Aleluja, Erisa! Kjo na gëzon. Amen, faleminderit Zotit për Erisën. Tani, ishte Elia edhe ishte tek një grua e ve në Sarepta. Ishte një grua e ve, e kishte djalin e saj, edhe kishte strehuar njeriu në Perëndis. Edhe ndodh që i biri i saj ka humbur jetën. Tani, ajo shkon edhe i thot, he, ti e njeriu i Perëndis, duhet të më ndihmosh. Ti e njeriu i Perëndis, do më ndihmosh. Ai
e merë këtë djalin e vogël, e qonë lartë me dhomën e vetë, e edhe i thotë, Perëndi, çfarë ka ndodhur? Çfarë ka ndodhur me këtë djalin? Kjo grua më ka strehuar, më ka bekuar mua, sepse ti e ke lejuar. Dhe çfarë ka ndodhur me këtë djalin? Ky djali ka humbur jetën. Në momentin që Perëndia e drejton gishtin nga ju, në atë moment, qëra të mrekullueshme bëhen. Po si kur Perëndia ta drejtoi gishtin nga ju. Gjithashtu neve e dim edhe historin. Kur ishte një njeri që kishte kaj shumë vite ishte i shtrir dhe i paralizuar, edhe ishte një vend që lëviste uj, edhe një angjëll i Perëndis vinte, edhe ky angjëll i Perëndis vinte, edhe në qofse njeri do futeshe në atë moment në uj, a i do shëroshe. Edhe Perëndia e drejtoi gishtin e ti tek ai personi që ishte i paralizuar dhe i shtrir, edhe i tha, hej, çfarë do ti që unë të bëj për ty? E, po ja, unë s'kam asnjë njeri, justifikimet e njerëzve. Por Perëndia këtu e shfaq fytyrën e ti duke treguar që është i pavdekshëm. Perëndia e shfaq fytyrën e ti edhe aty ku i thot, hej, qau edhe ec, mere bastunin tënd, mere vigun tënd, edhe qau edhe ec. Në të njëjtën mënyrë, sot, duke lexuar nga një e mbretërve, 17:24, sa jam kënaqur kur e kam lexuar dje. E kam thënë, wow, ti je Zoti që ringjalli Lazarin nga të vdekurit, por edhe këtu Elia, edhe këtu përdore ti Elian, Perënditje përdore Elian për ta sjell nga vdekja në jetë. Por edhe gjithë të tjerët Perëndi, që nuk të njihnin ty, Jezus, nga pushteti errësirës, ti i solle në pushtetin e dritës. Ti je Zoti i pavdekshëm, ti je Zoti që jep jetë, edhe askur kush nuk mund ta marrë pa lejen tënde. Asnjë njeri, edhe në rastin e Jobit, shpirtin e ti mos e prek. Dhe shpirti ynë, Zot, të takon ty, ti e i mishirëshëm, ti e kuptim plot, ti na ke bërë neve të plot, Perëndi, ti na ke mbushur me dashurin tënde, i njëjta frym që ngriti Jezusin nga të vdekurit, e njëjta frym jeton në mua, e njëjta frym Jezus, e njëjta frym jeton në Mikaelën, në Hiken, në Pranverën, në Eviolën, në Linditën. E njëjta frymë, Perëndi, ndaj foli qartas, o Zot, në mesazhin tënd. Ti je Zoti i pavdekshëm. Kush e di se sa i mirë të jetë një njeri? Kush e di se sa gjëra të mrekullueshme të ketë bërë? Kush e di se sa shumë gjëra të mira të ketë bërë? Nuk janë të përhershme. Të gjitha gjërat kanë një kohë, edhe janë, edhe një kohë vuajtje, edhe një kohë fatkeqësia, është për një periudhë, se më pas ndryshon rrjedha e gjërave. Edhe ne në fakt duhet të jemi ata persona që themi, Perëndi, duam ndryshimin që vjen prej teje, duam transformimin që vjen prej teje. Haleluja. Perëndi, ne nuk dim të flasim bukur, por ti, Perëndi, na jep fjalët e duhura në gojën tonë. Ne përulemi para prezencës tënde, edhe ne kërkojmë, edhe sikur aty në këmbët e tua të qëndrojmë, Perëndi. Edhe thyem çdo lloj fryme krenarie, çdo lloj fryme xhelozie, çdo lloj fryme, mos dëshironi gjërat që i ka i afërmi juaj. Burin, gruan, shtëpin, makinën, të ardhurat, punën, edhe të gjitha ata që janë duke kërkuar për punë sot, të lutem hape detin, hapi bekimin sot, hape qiellin, o Perëndi, i bekuar qofsh ti, për jetë të jetëve.
Haleluja! Amen! Nëse ju sot jeni duke i kërkuar një mrekulli, Zotit shkrani, haleluja! Amen! A ju përgjish, ma jep djalin tëndë? Ja mori dhe e qoj në dhomën lartë, edhe e shtriu në shtratin e ti. Pastaj i kërkoj ndim Zotit dhe tha, o Zot, perëndia im, mos ke goditur në fatkeqësi këtë grua të ve, që më strehoj, duke bërë t'i vdesi biri? Perëndi, mos ke bërë që të vdesi? Ushtri pastaj tri herë mbi fëmijën dhe kërkoj ndihmën e Zotit, duke thënë, o Zot, perëndia im, bëj që t'i kthej shpirti këtij fëmije. O Zot, perëndia im, të lutem, bëj që t'i kthej shpirti këtij fëmije. Zoti e plotësoi dëshirën e shprehur. Zoti e plotësoi dëshirën e shprehur në zërin e Elias. Shpirti i fëmijës u këthyje të kaji, dhe a i mori jetë për sëri. Zoti e plotsoj dëshirën e shprehur në zërin e Elias. Zoti e plotson dëshirën e shprehur në zërin e gentës. Unë nuk kem askush, por me ty Perëndi jam dikushi. Me ty Perëndi kam karakter të ri, kam forca të reja, kam fjalë të reja. Haleluja! Po, Perëndi, të lutem, foli almës, marjolës, hajërijes, zojës, argatit, rëfijes, violeta, shpresës, elvirës, altinës. Perëndi, ti the që Elia e mori atë fëmi që ishte pa frym. Edhe ti, Perëndi, bëre që ti kthehej shpirti këti fëmije. Edhe Elia e mori fëmijen, edhe zbriti nga dhoma e sipër me shtëpis dhe ja dha nënës së ti, duke i thënë, shiko, fëmija jotë është gjallë. Shiko, fëmija jotë është gjallë. Atëre gruaja i tha Elias, tani pranoj që ti je njeriu i Perëndis, dhe fjala e Zotit në gojën tënde është e vërtet. Tani e pranoj që ti je biri i Perëndis. Tani të dashur, të luteni për veten tuaj që Perëndi bëj gjëra të mrekullueshme në jetën time për t'i dhënë lavdi emrit tënd. Më përdor për të përlovduar emrin tënd. Elia e mori këtë fëmijë. Ky fëmija ishte pa jetë. Edhe ju lut Perëndis. Edhe Perëndia e dëgjovi. Elia kishte besim, Elia e dinte shumë mirë që do t'i thoshte, i tha qelit që okej, nuk do bjerë shi për kaq kohë. Edhe shiu nuk ra. Në të njëjtën është i njëjti Zot. Është i njëjti Zot. Kështu që neve do t'i lutemi Zotit, Zot, bëj mrekullinë në jetën time. Bëj ti mrekullinë në jetën time që të përlëvdohet emri yt. Edhe zgjidhni dikë. Për shembull, Bona do t'i shkruaj shpresës. Shpresa, Perëndia do bëj mrekullinë në jetën tënde që të përlëvdohet emri i ti. Ti je njeriu i Perëndis. Edhe ti do quhesh, ti je njeriu i Perëndis. Amen.
Oh, haleluja, Perëndi, faleminderit, o Perëndi, për mbrekullit që ke bërë dhe që ti vazhdojnë të bësh. Mbrekullia e parë ishte që fjetëm dhe u zgjuam. Shumë të tjerë nuk ja dolën. Na jep, Zot, këto sytë që ti shikojmë për ditë mbrekullit e tua, për ditë të shikojmë, o Perëndi, që ti je Perëndi, për ditë të lexojmë diçka që ti të na ngresh zemrën peshë. Ashtu, Perëndi, si që ti e isha duke lexuar e thash, wow, kush është Elia? Elia ishte një banor që besonte tek Perëndia. Edhe kjo grua e ve, e shtrehovi. Edhe Perëndia diti ta shpërblej. Diti ta shpërblej këtë grua të ve. Duke i thënë, okej, e ke këtë birin, ma jep. Edhe shkoj edhe ju lutë Perëndis. Edhe ti Perëndi patë mëshirë. Patë mëshirën tënde, edhe ti dhe jetë aty fëmija. Perëndi, faleminderit për gjërat e mrekullueshme. Faleminderit, o Perëndi, thyen çdo pengesë. O Perëndi, por gjithashtu unë lutem për gjitha ata që janë në kohë fatkeqësie. O Perëndi, unë lutem që ti do t'ja ngushëllosh zemrën edhe shpirtin. Perëndi, ngushëlloj ti, Perëndi, me ngushëllimin tënd. Ti thua që ti du të afshehësh në një vend sekret në kohën e fatkeqësisë. Ndaj, Perëndi, të lutem, Zot, duke filluar nga vllai im, Zot, nga vllai im në besim, lutem bekoje zemrën e ti, Zot, edhe jepi ti inkurajim, jepi ti shpresën, jepi ti dritën. I bekuar shoft emri yt për jetë e jetëve. Në emrin e Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë, ne lutemi. Amen. Amen. Haleluja. Perëndia është Perëndia i përhershëm. Perëndia që bën gjëra për lavditë e emrit të Tij. E dini të dashur, edhe duhet ta dini shumë mirë këtë. Që e shkuara nuk e përcakton të ardhmen tuaj. Thojeni, e shkuara nuk e përcakton të ardhmen tine. Edhe nëse nuk më besoni, lexoni Maria Magdalenën. Ishte një grua që në Bibël thuhet që kishte 7 frymra të këqija. Edhe ajo mori çlirim. Edhe më pas e ndiqte Jezusin nga pas. Kështu që e shkuara nuk e përcakton të ardhmen tuaj. Gjithashtu, bëni një beslidhje me Zotin sot, edhe thoni që e shkuara nuk e përcakton të ardhmen time, sepse Perëndia ka thënë që ka plane së mira, ka plane të së mirës dhe jo së keqes, për të më dhënë një të ardhme dhe një shpresë. Amen. Haleluja. Të lexojmë Romakëve 6:23. Paga e mëkatit është vdekja, por dhuntia e Perëndis është jeta e përjetshme me Jezus Krishtin, Zotin ton. Paga e mëkatit është vdekja, por dhuntia e Perëndis është jeta e përjetshme në Jezus Krishtin, Zotin ton. Ka shumë kohë në fakt që Perëndia më ka vënë një varg, po ky vargu në fakt ka qenë vargu që unë kam ardhur në njohjen e Jezusit. Ka qenë një kohë e vështirë, një kohë në fakt që vërtet e di kur njerëzit thonë që oh, kisha prekur atë pjesën e fundit. Ka qenë një kohë në fakt që unë kam qënë shumë e mërzitur, ndoshta do kem qënë edhe në depresion, ku i djetë. Edhe, Perëndia më ka prekur me një vargë që është Gjoni 10-10. Gjoni 10-10. Vjedhësi nuk vjen, veç se për të vjedhur, për të vrarë e për të shkatruar. Të Gjoni. Në çfarë do lloj forme, në çfarë do lloj forme që ju vin, në çfarë do lloj forme, qoftë but, qoftë egër, qoftë madhe,
Në vjedhsi nuk vjen veçse për të vjedhur, për t'ju vjedhur. Ose në çfarë do lloj forme që ju vjen për t'ju dekurajuar, për të lënë punën që Perëndia e ka filluar, për të lënë tamam atë kalin e ngarkuar në mes të rrugës, nuk është nga Perëndia. Pse? Sepse Perëndia thot për mbretërinë e tij, hecni, hecni para, vazhdoni, ngjitni uni malit. Vjedhsi nuk vjen vetëm për të vjedhur, për të vrarë dhe për të shkatuar. Në këtë kohë, në fakt, Perëndia ma ka kujtuar kaq shumë herë këtë vargun. Edhe gjithmonë kur lutesha në këtë kohë ishte: Vjedhsi nuk vjen vetëm për të vjedhur, për të vrarë, për të shkatruar. Edhe thosha: "Wow." Okej, Perëndi. Edhe dija Perëndia ma avullosi. Edhe tha: "Po u vigjilente. Hey, kenta mulla kamenica tu bi. Kenta mulla, po u vigjilente. Vjedhsi nuk vjen veçse për të vjedhur, për të vrarë, për të shkatruar. Por un kam ardhur të keni jetë, edhe ta keni me bollok." Wow, thash qas bulese. Po gjithë këtë kohë, Zot, thosh, kisha që lutesha me këtë vargun, edhe sot erdhi dita. Por Perëndia ka ardhur që të keni jetë dhe jetë me bollok. Çdo lloj gjëje tjetër është gënjeshtër nga Eliku. Çdo lloj gjëje tjetër të dashur është gënjeshtër nga Eliku. Edhe ajo që tha Jobi është gënjeshtër. Perëndia dha dhe Perëndia mori, jo. Perëndia do t'ju japi me bollok. Ndaj neve që jemi në besim, neve që jemi duke e kërkuar Perëndin, neve do t'i themi çfarë do lloj gjëje që Perëndia ma ka vjedhur, unë e dua 7 fishin brapsht. Çfarë do lloj rinie, çfarë do lloj dite të zymt që i ligu ma ka vjedhur, unë e dua mbrapsht. E dua me bollok. E dua gëzimin me bollok. Amen, Perëndia të ka dhënë me bollok Mariola. E dini të dashur, në një herë i ligu përdor në një njeri, edhe sidomos ata që i kemi më afër zemrës, pikat e dopta, edhe më kujtohet tamam ashtu si që po shkruanin për Lazarin, që Perëndia e ngriti Lazarin nga të vdekurit, por Jezusi e donte Lazarin, edhe Jezusi qau. Jezusi e donte Lazarin, edhe thanë: "Zot, ja, atë njeri që ti e do." Edhe ndë njerë, i ligu i përdore dhe këta njerëzit që ne i kemi ma afër zemrës tanë. Aty në fakt vinë edhe lëndimet më të mëdhaja. Edhe, ndodh që në njerë këta të afërmin tanë të namërzisën, që realisht nuk janë ata, por janë frymrat e ndyra, që e kanë në njerë luftën me neve, neve që i përkasim Zotit të gjallë. Edhe më pas, unë filloj edhe mërzitem. Po e dini ju, se sa keq ndihem kur mërzitem, e them jo. Zoti nuk më ka dhënë frymë frike, nuk më ka dhënë frymë mërzitje, por Perëndia më ka dhënë gëzim. Edhe forca e Zotit të gëzimi im, edhe çfarë bëj. Të gjitha gjërat që mendoj në ato momente, për shembull, që janë negative, filloj edhe i kthej në pozitive. Për shembull, ezem, Bona është ka bërë një debat me Mariolën. Edhe thot: "Qa është kjo Mariola? Si ma bëri kështu, si ma bëri ashtu?" Kurse në fakt Bona është e rritur në Zotin Jezus. Edhe thot: "E di çfarë?
Unë e bekoj Mariolën. Mariola është një bekim. Mariola është e përdorshme në duart e Perëndis. Mariola është ajo që do të ngjitet malit të Zotit edhe ku nuk do kthehet. Unë e transformoj këto gjëra sepse Perëndia është Perëndia i bekimit, Perëndia i bollëkut. Amen. Ndaj të dashur, të t'ju them diçka që Zoti ma ka zbuluar kohën e fundit. Në momentin kur jeni të mërzitur, do ju vinë gjërat të trishta, gjërat të mërzitshme. Por juve, bëjeni luftën me Zotin. Djali im, Rudina na shkruan, djali im Santi, u lutë për motrën e vetë, se është ultim sot. O Zot, falenderoj që djali është kthyer. Wow, lavdi Perëndis. Është në udhëtim sot. Wow, Zot, faleminderit. Perëndi, faleminderit o Perëndi. Faleminderit o Perëndi që ti je Zoti dashurive. Edhe morë të arta, por na bën një pyetje. Një pyetje kam, po kur lëndohem nga një motër në besim, që duhet të bëhe, që duhet të bëj nga djalli vjen apo nga njeri jo? Pikërisht Arta, ashtu si që thash, që i ligu përdore ata persona që janë afër zemrës tanë, ose që ne kemi pritshmëri të mëdhaja. Në njëherë në fakt, kjo ka dy gjëra, kur ne kemi pritshmëri të mëdhaja dhe neve po presim dashurinë nga ajo, Perëndia bën që ta heqë atë person, sepse Perëndia është një Perëndi xhelos edhe e do ai vendin e parë në jetën tënde. E do ai që të jetë ai që thuhet që un jam miku jot, un jam i dashur jot, un jam dhëndri jot, un jam gjithçka për ty. Pa tjetër motra dhe vlezrit na duan, por si do se të vi, ti duhet ta bësh luftën me Zotin Jezus Krisht. Nuk të duhet ta dish ti fare nga vjen. Nuk të duhet ta dish fare nga vjen, por ti duhet ta bekosh atë motrën. Edhe gjërat negative që ke thënë për atë motrën, ti do t'i kthesh në gjëra pozitive. Kjo ishte ajo që do thoja, që gjërat negative që të vinë kur je i mërzitur, ti do t'i kthesh në pozitive. Ishte një grua, në fakt që buri vetë ushtron të dhunë. A dhe tani, imaginoni, si mund të duash një burë, dhe më thënë që po ushtron të dhunë, edhe buri vetë ishte duke ushtruar dhunë. Edhe ndërkohë, dhe më thënë që kjo ishte në kohën e saj personale, edhe unë i thosha ndë që, tani fale. Si mund ta fal? Mua ai më ka nxjerr jashtë, ai më ka bërë këtë, ai më ka bërë atë. Thosha, e di që të dhem, edhe e di që është shumë e lëndueshme, por e di çfarë i thash. Kjo nuk krahasohet me vuajtjet që Jezus Krishti ka hequr për ty. U vra, u pështy, u bë me kamxhik, u godit me kamxhik, edhe i thash mishi i vet kullon të gjak. Thash kjo nuk krahasohet, i thash e di që është shumë e dhimbshme, e di që të dhem, e di thash, por duhet ta falësh. Fale, fale, fale. Qa thua ti tha? Si mund të falo një njëri të tjilë tha? Më duhet ko. E thash okej, okay. Sa do ko që të marrësh, i thash, është në shpatullat e tua. Nëse sot shpall që do ta falësh, i thash, sot edhe i thash fale edhe bekoje. O? Po, i thash fale edhe bekoje. Thash, hajde të lutemi, thash, që ti do ta falësh edhe do ta bekosh. Edhe çfar do lloj gjëje që ajo më kishte thënë negative për burin e saj, un edhe ajo edhe lavdi Perëndis, lavdia i takon ati, e këthujem në pozitive.
Për shembull, ajo thoshte që burri i më ushtron dhunë. Unë thosha, perëndi, faleminderit që ky burr e do kaq shumë këtë motër. Perëndi, faleminderit që lidhja e tyre është shembull. Lidhja e tyre në fakt në lagje ishte hey. Du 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 du. O perëndi, faleminderit që ky burr është një burr i bekuar. Unë e bekoj ditën që këta janë njohur. Perëndi, faleminderit që ky vjen në shtëpi në orën 5. Ai vinte në orën 12, po unë e shpallja. Pse? Sepse fjalët edhe mendimet kanë fuqi. Shikoni, Elia ja shprehu dëshirën Perëndis për ta kthyer atë fëmijë në jetë. Çfarë bëri Perëndia? Çfarë bëri Perëndia? Perëndia bëri që ai fëmijë të ktheshe në jetë. Rudina ka një pyetje. Motër Genta, edhe un kam një pyetje, thotë që dikush që të lëndon tek fëmia. Rend jashtë, se çfarë mund të bëj? Atëherë Rudina. Ti si prind je autoriteti, je përgjegjës për fëmijën. Këtu situata është pak ndryshe. Duhet, ajo që duhet të bësh është që ta falësh. Duhet ta falësh atë person që të lëndon tek fëmija, edhe duhet që, nuk e di, duhet të bësh të marrësh disa masa. Duhet të marrësh disa masa, duke thënë për shembull, ku di unë nëse është këmshia, gjagjaj, babaj, do t'i thuash, ky fëmij është fëmij i Perëndis. Ky fëmi është i bekuar. Kështu që mos u bëj gur skandali duke e prekur këtë fëmi, duke e lënduar këtë fëmi. Do t'i thuash haptas. Në qovë se i bën diçka këtë i fëmije, unë do të denoncoj. Në qovë se e lëndon këtë fëmije, unë do të denoncoj. Pse? Ti e ke falur? Ti e ke bekuar, këto janë dy hapat. Hapi i parë që do ta falësh, edhe hapi i dytë është që do ta bekosh. Hapi i tretë do të marrësh masa. Perëndia na ka dhënë zgjuarsi. Perëndia na ka dhënë zgjuarsi dhe urtësi. Është çuni dajës, po. Akoma më mirë, nëse është çuni dajës, do t'i thuash unë të ndaloj. Stop. Stop tek fëmijët e mi. Nuk e di sa vjeç është. Sa vjeç është çuni dajës? Sepse nëse është një sherr me njëri tjetrin, për shembull, njëri është 15, njëri është 18, atëherë do t'i marrësh të dy. Edhe që të dyve do t'i vesh para përgjegjësisë. Sepse ti Rudina të ka vendosur Zoti aty autoritet. Edhe të ka vendosur autoritet dhe për t'i thënë stop. Nuk e di çfarë moshe kanë, çfarë moshe kanë. O Zot, lidh çdo plan të djallit në mendjet e familjarëve tanë, thot Bona. Amen. Çdo lloj gjëje jashtë në emrin e Jezusit që nuk vjen nga Perëndia. Vjedhësi nuk vjen veçse për të vjedhur, është 43. Oh, okay. Ky çuni i dajës që është 43, ti do t'i thuash stop. Deri këtu, ka një kufi. Nuk jam unë që flasë arta Perëndia është ai që na jep urtësi edhe kur mos qoftë që të jem unë asnjë lloj gjëje nga mua, asnjë lloj gjëje, por nga Perëndia të gjitha gjërat. Atëherë Rudina do ta marrësh nëse të dëgjon. Nëse nuk të dëgjon, pastaj do marrësh masa të tjera, sepse vërtet Perëndia na ka dhënë gjëra, por ajo që duhet të bëjmë është që t'i themi hey, stop. Un po të them ky fëmijë nuk do preket sepse ky fëmijë i përket Perëndis, edhe vendosi duar tek fëmia jot, e thoj je i larë me gjakun e Krishtit. Mbrojtja e Jezusit është me ty. Por edhe ti si nën do marrësh disa hapa duke e thënë që unë nuk të lejoj. Nuk të lejoj. Edhe as vetë Perëndia nuk të lejon. Çfarë do lloj gjëje që ti bën këtë fëmije?
Perëndia është ai që do marrë hak. Sepse Perëndia thot, unë jam hakmarrësi. Perëndia është hakmarrësi jon. Kështu që në fillim, fare fillon me masën e parë. Edhe thuaj stop. Thoj mos më detyro që unë të marrë masa. Mos më detyro, thoj që të marrë masa. Ose të bëj skandal, thoj. Mos më detyro, thoj, të bëj gur skandali. Mos më detyro, thoj, të bëj video edhe të denoncoj. Mos më detyro, thoj, të vazhdoj tek masat e tjera, po të them stop. Nëse ke bërë shaka edhe gjëra e kështu, thoj, se ndonjëherë fillojnë, oh, po kam bërë shaka. Unë, thoj, po të them stop. Edhe para se t'ja thuash këto gjëra, merr një kohë në Perëndin, lutu, edhe të lutemi, edhe tashi. Perëndi i dashur, faleminderit për fëmijët. O, Perëndi, një ditë më ke dhënë një këngë për këta fëmijët e bekuar, edhe më ke folur kaq hapur edhe qartas. O, Perëndi, unë i sjell të gjithë fëmijët e motrave dhe vëllezërve si fillim në prezencën tënde. Wow, Perëndi, faleminderit që janë kaq shumë. Edhe ti thua, sillini fëmijët tek unë. Edhe neve i sjellim, Zot, të gjithë fëmijët tanë, Zot. Të gjithë fëmijët e motrave dhe vëllezërit para prezencës tënde. Qofsh ti mbrojtja e tyre. Qofsh ti, o Perëndi, ai që i mbron. O Perëndi, unë lutem për këtë rast, o Perëndi, të lutem i jepi ti urtësi rutinës, laje me gjakun tënë, Zot, me mbrojtjen tënde, Zot. Perëndi i dashur, ti e Perëndia i paqes, por ti e dhe Perëndia i autoritetit, kur ti flet, Zot, stop edhe stop. Ti Perëndina i ke dhën këta fëmijët, edhe ne jemi autoriteti i tyre, ndaj Perëndi çdo lloj fryme dhune, psikologjike, fizike, çdo lloj fryme, o Zot, çdo lloj fryme tjetër, o Perëndi, çdo lloj fryme tjetër, unë i them shporu Satane, larg duart nga fëmijët tan, sepse këta fëmijët i përkasin Jezus Krishtit, këta fëmijët janë të larë me gjakun e Krishtit. Perëndi bëjti rrug aty ku nuk ka rrug, jepi ti autoritetin edhe jepi ti frikën ati qunit të tajës, jepi ti frikën tënde, Perëndi, që ta shikoj atë fëmijë edhe atë fëmijë mbushe plote për plot me frymën tënde dhe të ketë frikë, as të mos ti afrohet për të bërë diçka, por Zot, unë e kthej, Zot, që ai do t'i japi dashuri, do t'i japi përkushtim, do t'i japi fjalë të ëmbla. Unë e kthej, Perëndi, në këtë situatë, unë e shkull me gjithrojnë, Zot, çdo lloj fryme dhune, çdo lloj fryme përçarje, edhe shkull, Zot, këtë gjë, edhe mbjell dashurin, mbjell paqen, mbjell, Zot, fjallën tënde, Zot, mësoj ti, fjallën tënde, mësoj fëmive, që kur janë të vegjër fjallën e Zotit, dhe ata nuk do të largohen, si do që të jetë jeta e tyre lartë dhe poshtë, por ata nuk do të largohen. Perëndi i dashur, ne të adhurojmë dhe të bekojmë, i bekuar qofshti për jetë të jetëve. Amen! Aleluja! Edhe, a i vargu që mua më ka sjell në besim, ka qënë gjoni 10-10, që vjesi nuk vjen verse për të vjedhur, për të vrarë, për të shkatruar, por unë kam ardhur që të keni jetë edhe jetë me bollok. Sot shpalleni për veten tuaj. Jezus, faleminderit për jetën edhe jetën me bollok që më ke dhënë. Edhe unë i thash, okej, okay, thash, është e vërtet kjo? Është e vërtet që Perëndia jep edhe jep me bollok? Thash, o Zoti Jezus, jo, në fakt atëre nuk e njëja fare, nuk doja, thash, një gjë që thosha me siguri, thosha, nuk besoj se do bëhem do njëherë krishtere. Edhe Perëndia ynë është një Perëndi i humorit që ditë e qeshit.
A, thoshte, më i genta, sa e vogël që je, më i mariola, sa e vogël që je, a që e vogël sa je, unë kam planet e më dhaja. Sepse takova një dit një motor e në korç, në bilisht, një motor të bekuar, zotun e bekoj do nikën, e bekoj familjen e saj, bekuar qofshti përëndi për jetë e jetëve. Edhe tha, e di tha, kur dela ty tha, duke është 2 metra. Edhe i thash, po, i thash, sepse jam e veshur me perëndin. E thash, aq e vogël sa jam, aq gjëra të mëdhaja perëndia më ka thënë që do bëj. Edhe në fillim fare, kur sa po lexova këtë vargun, e thash, nëse ti je ky Zoti i vërtet, më jep gëzim edhe dashuri me bollëk. Thash, do ta testoj i herë. Kam testuar kaq shumë gjëra. Edhe i thash, më jep gëzim edhe dashuri me bollëk. Edhe në fakt, atë që shikojnë njerëzit në fillim të kumë thonë që Perëndia të ka dhënë dashuri. Edhe kjo ka qenë lutja e parë në fakt që unë i kam bërë Perëndis. Edhe i kam thënë, më jep dashurin me bollëk. Edhe sytë e mi, unë i ngrej lartë sytë e mi. Edhe nga do më vi dashuria, nga do më vi ngushëllimi, nga do më vjen prej teje Perëndi. Prej të shumërit, unë i vendosë vetëm tek ty, tek as një tjetër, as tek buri, as tek nana, as tek fëmija, as tek një tjetër, po prej të shumëria i me parë, i e ti Perëndi. I e ti, Jezus Krishti. Edhe 11-ta, unë jam bariu i mirë. Bariu i mirë i e pjetën e vetë për delet. Po, Mikaela, bravo, faleminderit. Mirë mëngjesi, Gjevaire, mirë mëngjesi. Lexuam Gjonin 10-10. Edhe e thamë që Perëndia ynë është Perëndia i bollokut. Zoti ynë nuk është asnjëherë vjedhës. Zoti ynë nuk është asnjëherë për të vrarë. Zoti ynë nuk është asnjëherë për të shkatruar. Zoti ynë ka ardhur për të na dhënë jetë edhe jetë me bollok, financa me bollok, dashuri me bollok, mirësi me bollok. Kështu thot fjala e Perëndis. Edhe mbajeni mend, asnjëherë, asnjëherë i ligu nuk i jep jetë. Nuk di në fakt asnjë lloj rasti që kam lexuar në Bibël që të thotë që i ligu i jep jetë. Por Jezus Krishti i ngre të vdekurit për të dhënë jetë. Dhe Jezus Krishti na ka ngritur ne nga të vdekur që ishim, na ka bërë të gjallë. Ndaj ne si njerëz të gjallë, adhurojmë Perëndin. Adhurojmë Perëndin. Ai është bekimi ynë, ai është dashuria ynë, ai që na plotson. Po, edhe neve e shpallim edhe burrat tanë. Po, Leonora, po, neve i shpallim burat, të gjitha ata burat që nuk besojnë, ne i shpallim ata burat nga vdekja në jetë, sepse të njohësh Jezusin, të njohësh Perëndin, ke jetën edhe me bollëk, ke dashurin edhe dashurin me bollëk. Edhe burat të na duan kaq shumë, kaq shumë, kaq shumë, kaq shumë. Bekimi lushnjës, lushnja e bekuar, shi qa nuse i dha Zoti. Bona, sa bekim që jeni, o Zot faleminderit për këtë kohë, Zot adhurojmë, Zot falenderojmë, o Perëndi faleminderit, ti Perëndi thua ku do që shkel të bani këmbës tënde, atë dhën të kam dhën, dhe i Perëndi unë e bekoj lushnjën, e bekoj beratin, e bekoj Perëndi, unë nuk isha qenë asnjëherë atje në atë vend sot, por ti doje që unë të isha edhe Perëndi. Sa për kamenicën edhe gjithë fisjen, unë lutem Perëndi që do të njohin ty si Zot dhe shpëtimtar, sepse ti Perëndi i bën gjërat në mënyrë të mrekullueshme. Ndaj Perëndi më jep frymën e përuljes, të dashurisë, të vetkontrollit.
Jo për shkak se unë jam e mirë, Zot, por për shkak se ti je i mirë dhe mëshira dhe dashuria jote, Zot, janë kaq të mëdhaja. Për shkak, Zot, se kjo bia jote e ka marrë këtë mbiemër, Zot, për këtë shkak, Zot, bëj që ajo familje t'i kthej sy të këty, Jezus, ndaj më jep urtësin të ndë, më jep fjalët e dura, Zot, për t'u lutur dhe për t'i bekuar. I bekuar qofsh ti Zot për jetë të jetë dhe në emrin e Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë, ne lutemi. Amen. E shikoni të dashur, lutuni edhe për fisin e burit, se fisin tuaj jeni lutur e jeni lutur. Amen, amen, amen. Perën tani do lexoj nga Hebrejve 11:6. Kush e ka Hebrejve 11:6 të ma dërgoj pak. Hebrejve 11:6. Dua që të shikoni që Perëndia në fakt është edhe ai Perëndia që është shpërblenjës, që është Perëndia që Hebrejve. Oh, Mariola do më thot tani, ej, motor, ora 7:54, në orën 8 e në qerek, duhet të jesh në punë. O, Zot, falimderi për punëra që na i ke dhënë, falimderi të Perëndi për bollëkun që na i ke dhënë, falimderi të Perëndi për robat që na i ke dhënë. Do t'ju tregoj një histori. Vajzat, edhe unë, kur ishim në shkollë të mesme, qëfar bëmin? Ndromin roba me njëra tjetërën. Edhe, a, më pëlqen shumë kjo fostani, po ma jep një gjiro, po ta jap një gjiro. Po qëfar bën, po ma jep një gjiro, po ta jap një gjiro. Bravo, Mikaela, jesi zemër, o Zot, bekoje, bekoje, bekoje. E brejnve 11:6, edhe pa besim, është e pa mundur t'i pëlqesh ati. Sepse ai që i afrohet Perëndis, duhet të besoj se Perëndia është dhe është shpërblenjës i atyre që e kërkojnë atë. Nëse s'mbani mend asnjë gjë, mbajeni mend. Edhe mbajeni mend këtë vargun, edhe unë do ta shkruaj në dorë, do ta mësoj përmendësh. Hebrejve 11:6, edhe pa besim është e pamundur ti pëlqesh atje, sepse ai që i afrohet Perëndis, duhet të besoj se Perëndia është dhe është shpërblenjës i atyre që e kërkojnë. Për gjithë ata që nuk e njohin Jezusin, sot është dita t'i thonë heja Zoti Jezus në zemrën time. Edhe më falë që jam një mëkatar, por unë e di që ti ke marrë të gjitha mëkatet e mia në kryq, eja Perëndi, edhe më jep dashurin tënde, më jep bollëkun tënd, më jep shpërblimin tënd. Edhe Perëndia, që është Perëndia i shpërblimit, do t'ju shpërblej me ato gjëra që lekët financiare nuk mund t'a blejnë. Për shembull, në momentin që unë i kam thënë po Jezusit, kisha kaj shumë vite që kom gulja edhe lutesha për familjarët e mi, kaj shumë vite, edhe në kur u bë në fak konferenca, edhe prindrit e mi erdhen, edhe unë e bekoj kishën në Bilisht, Ermirën, Valbonën, për punën e mrekullueshme që Perëndia po i përdor. Çfar bëri Perëndia? Bëri që prindrit e mi të ishin aty për të më thënë, hej, e dashur Genta, unë jam shpërblyve si ytë. Shikoje salën, shikoje prindrit e tu. E thash, o Zot, faleminderit që ja ke shpëtuar shpirtin. Faleminderit që të kanë thënë po ty, Jezus. A kishte shpërblim më të madh se kaq? Nuk ka. Ndaj Perëndia, kur bëni diçka për të, Perëndia është shpërblenjës i juaj. Nuk e them unë. Nuk e them unë nga filozofitë e mia, kur mos shoft, po e thot fjala e Perëndis, Hebrejve 11:6. Janë disa faza. Disa faza që thot, ok, pa besim, është e pa mundur t'i pëlqesh ati. Po, në fillim fare, duhet i themi po Jezusit, po Shpirtit të Shenjtë, po Atit, po Perëndis. Më pas, duhet i afrohemi Perëndis
edhe të besojmë që Perëndia është dhe është shpërblenjës i atyre që e kërkojnë atë. Shikoni se sa shumë gjëra lidhen me njëri tjetrin. Gjoni 10:10. Vjesi nuk vjen vetëm për të vjedhur, për të shkatruar, për të prerë, për Perëndia ka ardhur që të na jap jetë dhe jetë me bollok. Perëndia shërues. E di disa herë në fakt kur doja që të dilja këtu, e thoja, o Perëndi, shëroj grykët e mia, në qofë se ti Perëndi nuk i shëron, edhe si do mburem unë, edhe si do them që Jezus Krishti është shërues, edhe ja pra. Perëndia i shërovi edhe thosha, wow, faleminderit o Perëndi, që ti e fillove duke bërë mrekullin të ndetë të parë. Edhe tjetra, sa më e madhe situata, aq më e madhe mëshira, hiri, edhe për lëvdimi Perëndis. Perëndi, unë lutem që ti do t'i japësh dëshmi bive të tu, aq shumë, sa do të ronditi gjithë botën. Ashtu si që ti më the, në qofë se një vajzë ka thënë, okej, mua më dhimë të stomaku, Perëndia ma shërovi, wow, lavdi Perëndis, faleminderit. Po kur një vajzë të thotë, isha me kancer, në shkallën më të lartë, edhe Perëndia, a doktorët nuk më dhanë asnjë lloj shpresë, më thanë ke edhe një muaj kohë. Por ja ku jam, tashmë kanë kaluar një vit e gjysëm, edhe Perëndia Jezus Krishti më shëroi, ose edhe ai rasti që ishte në grupin e Oltës, që kishte shkuar për të bërë vizit, e doktori kishte thënë nuk e di se si, por ti je shëruar, ti je ky Zot. Dhe i Zot, ne të falenderojmë. Faleminderit o Perëndi që ti fole ato gjëra që doje. Ti e ringjallja dhe ti e jeta. Ti e i pavdekshëm, ti e i përjetshëm, ti e i përhershëm. Dhe i të lutem bekoje dhe mbushi me prezencën tënde. I bekuar qofshti Perëndi për jetë të jetëve. Me siguri, pasuri dhe mirësi do të më shoqërojnë gjatë gjithë ditëve të jetës sime. Dhe unë të të banoj në shtëpinë e Zotit ditë të gjata. Të bekuar, një ditë të bekuar. Ju dua shumë, ju përshafoj një pak veten me dashurinë e Zotit. Muah!